Mirëmëngjes. Dhe mirë se erdhën një vlog të ri. Nuk e di a e gjeni dot se ku ndodhemi, besoj se kjo është një shenjë që e tregon qartë. Jemi në Mitrovic. Kemi ardhur tek motra e Hekrit për të kaluar disa ditë këtu si patëm premtuar dhe do kalojmë bashkë këtë vlog në Mitrovic. Kemi zgjuar shumë herët sigurisht nga Bato dhe gjëja e parë që erdhëm është këtu, ndërkohë që tjerët po flejnë dhe shikoni dhe sheshi kryesor këtu nga pjesa jugore është poshtë, pavarësisht se ne po qëndrojmë tek pjesa veriore, por do t'ju tregoj pak nga pak të gjitha gjërat. Sot nuk isha përgatitur kur dolëm mëngjes, se dolëm kështu si të tërbuar për të filmuar dhe për të vazhduar vlogun siç duhet. Nuk kisha marrë kamerën, telefonin e kisha pa karikim. Jam në makinë tani dhe do i drejtohemi liçenit këtu që ndodhet në Mitrovic. Sigurisht do vazhdoj t'ju tregoj edhe gjërat e tjera. Motra Hekrit jeton në pjesën e veriut dhe është shumë afër sheshit të pjesës veriore, sepse dje pata mundësi të shikoja më mirë gjithë pjesën e Mitrovicës e kështu me radhë që nuk isha kuptuar më përpara. Po shikoja kush po hynte, kush po dilte. Nuk e dija që se unë kam ardhur 2-3 herë tjera, nuk kam ardhur 3 herë tjera në Mitrovic, por kam ardhur o për iftar, kemi qëndruar brenda ose kemi shkuar në Bajgor e kështu me radhë. Dhe mbrëm pata mundësi që realisht të shikoja pak qendrën e Mitrovicës, si ishte ndar Mitrovica. E mbaj mend herën e parë që kam qenë po Bato. Ndërkohë Bato vazhdon me fiksimet. Ka qef t'i mbaj dhe të marrë dhuratën. Për momentin nuk kupton shumë pjesën e të ngrënies, por që për këto fiksimet që i ka fajin vllai im zyrtarisht. By the way, shumë sa bukur i kam bërë thonjt. Sapo i mora me vetë edhe pretzel që blem, që ishin shumë mirë dhe shumë addictive, u fiksova shumë, kam hëngër në 3 copë, pavarësisht se jam me dietë dhe madje më bën komplimente që jam të psuar, por që kam akoma punë përpara pushimeve. Po ju thoja, dje bëra thonjt, i kam bërë kështu me lule dele të zeza dhe duken cute, i kam bërë me manicure gel, sepse nuk i kam qef të fryra dhe i kisha shumë të prishura, shumë të coptuara dhe kjo është hera e parë, pastaj herën e dytë do jenë më të gjatë dhe do dalin më bukur me ndonjë model të ri të shohim. Dje pata mundësinë që të kuptoja pak më shumë ndarjen, kur kam qenë herën e parë në Mitrovic, se mbaj mend që kemi kaluar anash Urës, Ibrit, dhe aty ka pasur gjithmonë policë të Kforit, edhe më ka bërë shumë përshtypje kur kemi qenë herën e parë. Por tani që kur jetova në Prishtinë jam mësuar pak me idenë e ndarjes, madje më ka bërë shumë përshtypje dhe që në karta e identitetit është e cekur që është Mitrovica e Veriut apo Jugu dhe edhe kjo pjesë më ka pas bërë shumë përshtypje, por pastaj kam kuptuar pak në godit. Dhe kështu do t'ju tregoj pak më mirë se si është ndarë dhe si është situata tani. Ishte shumë diçka kurioze për mua, pavarësisht se është dhe e trisht. Bato filloi aktivitetin e gryrjes këtu dhe ky liçeni është një liçen artificial. Unë i pyeta ka ndonjë emër, po më thanë që jo. Dhe më treguan që në fund fare është një zonë ku lahen, mund të peshkojnë, ndërsa te kjo pjesa këtu është si pedonale plot me dyqane bare. Koha është shumë e bukur, kështu që ishte perfekte për të ardhur për të bërë një xhiro këtu. Duket se kam qenë edhe një herë tjetër, por se mbaj më mirë se kanë kaluar ca kohë. Një limonat me mente dhe sigurisht limona. Sa herë vi këtu e pi limonat edhe në Prizren zakonisht. Në Prishtinë jo shumë, nuk e di pse, por që në Tiranë nuk para bëjnë. Këtej bëjnë gjithmonë dhe sidomos kur janë në vizita në qytetet më të vogla është kështu pija që zgjedh gjithmonë. Bato mere ma sill mua. Shikoj se që ka një kështjell më duket, që shihet nga këtu. Ja, ndodhet pikërisht aty, nëse e shikoni. Herë pasi pyeta pak, kalaja quhet kalaja e Zveçanit ose Mitrovicës, kishte edhe një emër tjetër Gurzez dhe ndodhet në veri perëndim të Mitrovicës. U futa pak në Wikipedia dhe thoshte që më shumë ishte e anës së Serbisë, pavarësisht se Hekri thotë që kanë qenë gjitha shqiptare, po i kanë zaptuar ato.
dhe është ndërtuar me një vulkan që është shuar dhe faktikisht aty sipër do ketë një pamje shumë të bukur të lumit të Ibrit që pastaj krijon dhe atë si liqen që quhet këtu. Shumë pak unë se isha dëgjuar shumë herët, këtu jemi tek pjesa veriore e Mitrovicës dhe jemi duke shkuar drejt urës së Ibrit, por gjithashtu kam bërë dhe një urë të re që është këtu, ku kalojnë makinat, sepse në urën e Ibrit nuk kalojnë makinat. Është e bllokuar dhe ka gjithmonë polici të këforit. Këto ditë kanë qenë italianë, si dëgjoja nga e folura. Faktikisht ishim duke pyetur Sarandën, motrën e Hekrit, sepse nuk e hapnin dhe nuk e bënin për shkak të serbëve që nuk pranonin që të kalonin makinat dhe gjithashtu pretendohet sipas disa gojdhënave që sapo kalon urën ka një varrezë masive këtu dhe nuk duan që ta gjejnë. Tani nuk e di a është e vërtetë apo jo, sepse unë thjesht ishte diçka që më treguan, unë nuk e njoh tamam se çka ka ndodhur këtu që të them, por kjo gjë bën sens, sepse sigurisht po gjetën dhe varreza masive është akoma dhe më keq për serbët, për ato gjërat që kanë bërë, se dihet. Kështu që akoma vazhdon ura e Ibrit të jetë e bllokuar. Njërisi ishte që në zonën e Mitrovicës së Veriut kishin filluar shumë biznese të shqiptarëve të hapeshin dhe dje po i shifja me kuriozitet, por nga ana tjetër në shumë bare flitet akoma serbisht, ka dhe shumë bosnjak, edhe kjo gjë më bënte pak habi, përveç se marketet dhe dyqane serbe. Kur është dhe ura e Ibrit, kur është bllokuar, kjo është sheshi i Mitrovicës së Veriut. Le ta quajmë si qendra e qytetit, por faktikisht ishte më e lezetshme pjesa tek Mitrovica e Jugut dhe kishte shumë njerëz dje, por edhe këtu pas ka shumë njerëz sot, sepse mos tha Saranda që vinë edhe nga fshatrat serbe që ndodhen përtej. Mitrovicës, këtu është me njëherë sapo kalon urën dhe është një qendër tregtare e madhe. Një gjë që më bëri shumë përshtypje Mitrovicë ishte se kishte shumë qendra tregtare dhe më tha Saranda që kryesisht janë sepse vinë edhe, siç u shpjegova më parë, dhe pjesë nga fshatrat serbe rreth e qark këtu, se do të kuptoni që jemi në kufi. Tani po hypim vato në një nga këto makina këtu në përsheshe, se shef gjithkohës ka qenë malzi që i shikon dhe se kemi hypur dhe po ja plotësojmë dëshirën. Këtu tek sheshi ishin treguar disa nga gjërat për të vizituar këtu në Mitrovicë. Një është muze dhe një kish sakse thot, nuk e di tamam për çfarë bëhet fjalë, por do informohem dhe për këtë gjë. Dhe këtu janë disa vende të tjera që mund vizitoni: hamami i qytetit, shtëpia e Xhafer Devës, ish hoteli Jadrani dhe ura e Ibrit që e kemi parë dhe xhamia Isa. Sa nga këto destinacione i shihni këtu në përshesh, siç ishte ura e Ibrit që ju fola, dhe tani do t'ju tregojmë tek shëtitorja këtu tek pjesa e jugut. Një zonë interesante për të vizituar në Mitrovicë është dhe Bajgora, që është një lokalitet malor ku po ndërtohen dhe shumë shtëpiza pushimi. Dhe faktikisht kemi qenë një herë dhe na ka pëlqyer, shumë interesante, por këtë herë vendosëm që të mos shkojmë që të shihim pak më shumë qytetin dhe fati është se ka dhe klimë shumë të mirë, se kisha frikë mos bën të ftohtë akoma. Ja, dhe këtu kam vendosur disa foto të intelektualve së bashku me atë të Isa Buletinit. Dhe këtu ishte ish hoteli që ju tregova në fillim dhe faktikisht ishte një ndër ndërtesat më interesante. Madje mbrëm, po i thosha Sarandës që më kujtuar shumë Prishtinë nga kjo pjesa e qytetit
e Mitrovicës së Jugut. Dhe gjithashtu këtu ka një tjetër qendër tregtare, përveç këtyre po hapen dhe 2 të tjera me sa pash në qytet dhe siç e thash më bëri shumë përshtypje për një qytet kaq të vogël të ketë kaq shumë qendra tregtare, sepse në Gjakov, që kemi shkuar më shpesh sigurisht, nuk është se ka kaq shumë qendra tregtare, ose të paktën aq sa kam vizituar unë. Tani u ndaluam te një vend që Ballkan quhet dhe këtu bëjnë ëmbëlsira tradicionale. Ja shikojeni. Paska dhe shampite, që është ndër të preferuarit e mia. Dje kemi qenë nga ana e Veriut, në një vend që quhej Sharr dhe kemi hëngrë atje shampite, kemi pirë limonad, domethënë dieta këto ditë. Dhe do t'ja vendos një video që ta shikoni se si ishin dje dhe dhe sot provova një kjo pak më të veçantë. Kjo është krempite, shampite edhe limonad. I kubato. Këtu ishte dhe fura ku morëm sot ato përbërësit. Këtu ishte dhe fura ku ishim dalur sot, që është më në qendër dhe mbahej radha. Ne faktikisht erdhëm gjesër dhe ishim me Exonin, me nipin e Hekrit, dhe i tha Hekrit të ndalojmë të marrim pastaj, dhe i tha është më mirë që t'i marrim tani se ndryshe bëhet radha. Dhe në fakt 5 minuta nga jo fjali u bë radha që se keni iden dhe ne ishim radhë më herët, kështu që përfituam shumë mirë. nuk pritëm shumë, por realisht ishin shumë të mira. Unë jam tipi të kripurave dhe brumrave dhe kisha dalë dhe pamgjes dhe mezi rezistoja, më pëlqenin shumë. Pretzels që i quanin këtu tamam si ato të Gjermanisë, i bie. Tani ecëm drejt, këtu pasi përfundon sheshi që tregova dhe quhet qendra zejtare. Dhe janë disa shtëpi karakteristike, siç mund t'i gjeni dhe në Berat dhe në Ohër, mund t'i gjeni dhe në Prizren e kështu me radhë. Nëse vazhdoni në të majt, këtu është hamami. Paka shumë të gjitha pikat që ju tregova tek harta. Dhe më tha Saranda që është hapur dhe një bar këtu. Këtu e kam parë të ngjashëm shumë dhe në Selanik, përveç se sigurisht në Stamboll. Dhe ky është restoranti për cilën folëm. Dhe vazhdon pastaj këtu. Ja ku është dhe shtëpia e Xhafer Demos, që duket shumë e bukur dhe mund të jetë interesante edhe për të bërë foto. Kush ka dëshirë të bëjë foto, sepse gjithmonë ju tregoj dhe për të bërë foto. Edhe pjesa e hamamit ishte shumë e bukur dhe ai restoranti, bari ishte shumë i bukur për të bërë foto, by the way. Por që sot jemi me Batun, kështu që e dini që kur jemi me njerëz nuk është se vizitojmë shumë muzet. Por kam dëshirë t'ju tregoj disa pika interesante nëse ndonjëherë do të bëj rasti të vizitoni Mitrovicën. Themi që kemi bërë një xhiro të plot të qendrës Mitrovicës, si veri dhe jug. Dhe them drejtën ka dhe disa përmirësime në krahasim me herët e tjera që kam qenë. Kishin rregulluar shumë mirë pjesën e Ibrit të Lumit. Kishin bërë disa ura dhe në fillim në hyrje kishin bërë një urë të rrumbullakët. Sigurisht edhe këtu ka ndërtime të reja, pallate të reja që shihni nga mbrapa. Kishin bërë dhe ca hapësira mes pallatesh për fëmijët. Janë detaje të vogla dhe gjithashtu pjesa më e rëndësishme është fakti që Mitrovica e Veriut kanë filluar shumë shqiptarë të rikthehen atje, të hapin bizneset, të blejnë apartamentet pronat serbëve e kështu me radhë, që është gjë shumë pozitive. Dhe uroj që një ditë mos ketë nevojë as që të qëndroj fori këtu, por nuk e di se sa shpejt do realizohet kjo gjë, sepse në fund të ditës këtu mbetet gjithmonë një vatër problemesh politike dhe interesash politike.
Saranda po ja plotësojnë gjitha tekat Batës. Dhe sapo ndaluam këtu tek Lux Mall, një qendër tjetër tektare, dhe doja të tregoj edhe 2 gjëra që i morëm, këtë si tip me dritë, me muzikë Dino që ngjyroset vetë, kushtonte më duket €1.50. Dhe sigurisht pastaj stickers me Dino dhe një Dino të madh. Wow! Kjo pjesa e ibrit pas ka mbetur akoma pa u pastruar. Dhe ndërkohë këtu po qelin dhe pemat. Pjesa e ibrit që ishte bërë si pedonale për të ecur ishte shumë e pastër, e rregullt, kishte pata rosa, zogj dhe më bëri shumë përshtypje, por pastaj sigurisht ka mbetur kjo pjesa këtej që duhet punuar akoma. Dhe besoj që kjo është pjesa e veriut. Po. Hello, nga një fytyrë super e lodhur, por jemi kthyer. Dhe ka qenë një ditë shumë impenjative. Bato bëri vaksinën sot në Prishtinë. Ishte vaksina 2 vjeçare, që faktikisht në Kosovë bëhet 1 vjeç e gjys, por jo sot, jo nesër, ne nuk kemi arritur ta bëjmë deri tani, duke qenë se ai ka bërë gjithë ciklin e vaksinave atje. Unë prap dëshiroja që ai të vazhdonte ta bënte atë këtë vaksinën e fundit të këtij grupi të parë, se pastaj do ketë pak më vonë. Gjithashtu, shikojeni sa shkëlqen lëkura ime, nuk jam e lyer, përveç se pak bllashit, nuk kam asgjë tjetër, dhe shikojeni sa bukur tekstura e lëkurës. Pavarësisht se jam gjithë ditën vërdall dhe jam shumë e lodhur, por kam bërë dermapenin dhe rezultati pas 10 ditësh është shumë i bukur. Më duket sikur kam vënë filter. E thënë kjo, ka qenë disa ditë shumë të bukura, por shumë impenjative. Unë ndërprer vlogu kështu në një mënyrë që nuk u kuptua, pra nuk pati vazhdim, por të nesërmen kemi shkuar në Gjakov, nga që familja Hekrit ka hapur, ka rikonstruktuar, ka rimodernizuar, ka ribër dyqanin, pikën e shitjes të punishtes, me përdhimet e tyre të mishit, dhe shkuam kështu last minute, vendosëm të shkojmë nga Mitrovica. Atje ishim shumë të ngarkuar, si kishim me vete Baton, shkuam me motrën e Hekrit, sa u kthyem. Dhe sot mëngjes pastaj shkuam në Prishtinë, kam bërë ndalesën e parë në bankë se duhet të mbyllja një llogari atje, dhe pastaj kam shkuar tek konsultori për Baton. Ja shikoni lëkurën si shkëlqen. Ka marrë super shkëlqim, dhe gjithashtu qukat, dhe këto qukat e mëdhaja janë zbehur shumë, nuk janë zhdukur totalisht, por janë zbehur shumë. Tani, mbas gjithë këtyre shkova dhe në punë dhe një vajzë e vogël, Aila, më duket se kishte emrin, nëse se kam harruar, më ndiqte edhe në YouTube, ishte nga Shkodra dhe erdhi të bënte vizitën tek unë dhe më tha mami i saj që më ndjekin dhe përshëndes. Doja t'ju tregoja disa gjëra, u ktheva kështu, kishte marrë pak malli për shpinë, por që doja t'ju tregoja, aty janë plerat që kam bërë gati për të hedhur, se gjithmonë sa hikim vim bëhen gati, dhe rrobat për t'u tharë, se akoma nuk po gjejmë as na shpeshul tani dhe lavatrice, dhe asciugatrice. Imagjino, na gënjeu njëri 10 ditë, do vi sot, do vi nesër, si përfundim nuk erdhi fare. Doja t'ju tregoja disa gjëra që kemi marrë. Pikë së pari u bëm me multi cooker. Motra Hekrit në e mori, na e kishte marrë, na e bëri dhuratë dhe Hekri është shumë happy. E testojmë një herë. Bëm një mish. Ato filloi të hedhi lodrat. Një risotto dhe zim dhe mishin dhe dilin shumë të mira. Ku pas kemi qenë goca, ju më keni këshilluar sigurisht, unë do ta kisha marrë më përpara. Brendi që kemi është gorenje. Ja ku është dhe manuali i përdorimit. Pastaj përveç kësaj, dola këtu sepse Rio po bënte shumë. Dola këtu sepse Bato po bënte shumë. Ndërkohë ja ku është bisha e vogël që nuk i rrin rehat goja. Përpara se të nisesha, pash te kjo faqja që është gjëra thriftit, nuk jam mbaj mirë vintage, diçka e tillë në Kosovë. Po të doni ja u bëj tag pastaj më vonë emrin. Rio,
Dhe pash një palë këpucë lëkure, do ja u tregoj, më kanë ardhur dhe më këti, që kushtonin 15 euro. Dhe po sa ishte falas në Kosovë, kështu që thash po i çoj në Gjakov. Dhe tada! Shikojeni sa të bukura. Nuk ishin pothuajse të përdorur fare. Janë nga Mark & Spencer, okay, dhe janë wide fit, pra për ne që kemi pak të shputën e gjerë dhe rrinin shumë bukur. Ishin 100% lëkur, shumë të rehatshme. Mendova edhe me xhinse dhe taka pak më katrore, unë i kam qef takat katrore si kjo, më duken pak më moderne dhe më pëlqeu shumë. Tjetër që kam bërë këtu në Shqipëri në një dyqan, është ky fundi. Kjo është i Zarës, rrin pak me bel poshtë. Kushtonte 59 euro, por unë e bleva 20 euro dhe faktikisht është shumë i bukur. Unë nuk jam shumë tipi printeve, e dini, por ky ishte realisht shumë i bukur. Pastaj kam bërë një porosi tek webi i Vitanet, Urbenja, direkt aty, një natë që por ja pa gjumë, pasi kisha vënë baton në gjumë, më zuri gjumi me baton, që është e vërteta. Dhe u zgjova në 12 të natës dhe nuk më zuri gjumi deri në 4 dhe çfarë bëra, u futa tek webi tyre, sepse më kishte mbaruar magneziumi. Unë përdor magnezium premium, më pëlqen shumë sepse ka një kombinim të 5 llojeve të magnezit dhe ndikon në si në gjumë, si në rekuperim, si në lodhje, në stres, në çdo gjë, më pëlqen shumë. Faktikisht ja kam dhënë dhe hekrit. Përveç kësaj kam marrë dhe hidrolitet që i përdor zakonisht në palestër dhe këto vijnë me vitaminën C. Unë më shumë pi hidrolitet faktikisht, vitaminën C hekri e pin kur sëmuret ose ka ndonjë viroz. Pastaj duke qenë se ka ardhur vera, kam marrë këto nga Dr. Scholl, janë këto maskat për këmbët. Kjo është extra dry skin, kjo është me intense repair dhe kjo është edhe kjo for dry skin me macadamia, shea butter dhe kjo është me oils, argan, avocado. Duken shumë interesante për t'i provuar dhe do t'ju them dhe si të shkoj. Duke qenë se është periudha e alergjive, kam marrë dhe këtë, një Neurofen Express. Një kam me vete në çantë, se si diet asnjëherë, që kur kam lindur baton, kam shpesh dhimbje koke dhe hekri thotë që ka parë disa studime dhe mendojnë që më ka ndikuar spinale. Nuk e di a është e vërtet, është si side effect, efekt negativ i spinales. Nuk e di, nuk është se kam parë shumë, thënë drejtën, për mos të fiksuar. Gjithmonë mundohem të lexoj në vija të gjëra, disa gjëra, pastaj mos t'i futem thellë, se ndryshe pastaj do filloj të bëj shumë në disa aspekte i lefare. Merrem me disa gjëra sigurisht, po me disa gjëra them, ok, stop, se ndryshe pastaj do filloj do fiksohem. Dhe gjithashtu kam marrë edhe këtë për themrat që qahen. Edhe kjo më duk shumë interesant dhe du t'ju them se si do jetë. Më shkova në dhomës bezdisni, po bezdisëm. Dhe tani erdha në salon dhe gjeni kush erdhi këtu? Okej, e kuptuat. Do me thënë as në banjo nuk vlen. E thënë kjo, unë do vëll një lavastovigje. Do vë baton në gjumë. Dhe sot do bëjmë gati për seancën që kam nesër, dhe seanca e tretë e depilimit lazer, do t'ju marrë me vete, do t'ju tregoj çdo gjë. Zakonisht, ja, akoma shikoni, nuk ka dalë asgjë. Por që nesër nuk besoj se do ta bëj tek pjesa e fytyrës, duke qenë se kam bërë dermapenin. Nesër do jetë seanca e tretë që po ju thoja, dhe sot duhet të përgatis lëkurën dhe zakonisht përgatitja bëhet thjesht, e kalon briskun kudo dhe kaq, dhe do t'ju tregoj. Një side effect e lazerit është që thahet pak lëkura, por kjo është normale. Unë për shkak kam gjithmonë të thatë, kështu që s'është se më ndryshon shumë dhe mundohem të përdor sa më shumë produkte të mira. Akoma nuk kam gjetë kremin perfekt për trupin që edhe ta mban të hidratuar, por edhe nuk ngjan keq me rroba, se e kam shumë rrezik kur ngjisin ose bëhen, nuk e di, efekti shumë i padëshiruar. E thënë kjo është, besoj që ky vlog t'ju ketë pëlqyer. Faleminderit që më ndiqni. Mos harroni të bëni subscribe, të më komentoni, ta ndani me të dashurit tuaj dhe ne do shihemi në vlogjet e ardhshme. Dhe sigurisht njëra nga ju më ka kërkuar në Instagram, nuk e kam harruar,
që të testoj një paletë të SLA-s me ju, kështu që besoj tek vlogu i ardhshëm do keni një make-up me atë dhe do t'ju tregoj gjithashtu dhe mbi lazerin.